بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. I nderuar imam i kësaj xhamie, i nderuar xhamat në këtë xhami, fillimisht e falenderojmë Allahun e Lartëmadhërisëm, i cili na i zbukuroi zemrat tona me besim dhe iman. E falenderojmë Allahun e Lartëmadhërisëm për begatitë e tij shumëta të lloj-llojshme dhe të begatshme me të cilat ai vazhdimisht na begaton. E falenderojmë Allahun Xhelal Xhelalu ashtu siç meriton madhëria e tij të falendërohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahu Xhelalu Xhelalu, i cili është një për i varet dhe fakta. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi babun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falëndrimet tona, pas falëndrimeve drejtuar Allahut Xhelalu Xhelaluhu, i shkojnë edhe imamit tuaj, Hoxhës nderuar Bilalit, i cili insistoj që kemi me ju në këtë mbrëmje, në këtë vend, në këtë xhami, ta kalojmë duke u këshilluar me zvete për atë që është e dobishme për ne në këtë dynja, dhe me shpresë dhe lutje Allahut të jetë e dobishme për ne edhe ditën kur dalim para Allahut Xhelalu Xhelaluhu në jetën pas vdekjes. Para se me folë për temën që e kemi përzgjedhë për ju të nderuar të pranishëm në këtë xhami, fillimisht të shprehi gëzimin tim si një hoxh i ri me zhvillimin e thirrjes islame në tokat shqiptare. Kujtohet si sot fillimet e viteve 90-ta dhe vështirësitë e shumta që kishin muslimanët, sidomos në Shqipëri londinezë. Mungesa e kuadrove fetare, mungesa e hoxhallarëve, mungesa e xhamive, objekteve fetare, mungesa e institucioneve të fuqishme aktive, mungesa e xhamatit, pra mungesa të lloj-llojshme. Dhe në ato ditë po të flitnim për të ardhmen, ishte bisedë rreth panjohës, ishte bisedë rreth një armërie jo të begatshme, jo shpresëdhënëse. Mirë po, tash pas 20 viteve, pas 2 dekada, kjo fotografi ka ndryshuar rëndësisht. E them këtë sepse i kemi përjetuar ato çaste, ato ditë dhe ato kohra, dhe i gëzohemi sot të gjitha zhvillimeve, përparimeve, sukseseve të xhamatit musliman në këtë Shqipëri. Hoxhallarëve, xhamive, xhamateve dhe institucionit për që i përfaqëson musliman në këtë vend. Ndryshimi është i madh. Dhe kjo në e këthen përcëri shpresën se këti vendit edhe këti popullit
i është garantuar një e ardhme e begatshme, një ardhme e lumtur, një ardhme e mirë, me këtë dinë, me këtë iman, me këtë islam. Edhe pse ka shumë që nuk u pëlqen ky zhvillim pozitiv, kjo ecje përpara, dhe mundohen në çdo formë, me të gjitha mjetet që i kanë disponim, të pengojnë zhvillimin dhe ecjen përpara të kësaj fe, por premtimi Allahu Dhul Gjellal do të realizohet, përparimi do të ndodhë, dhe atë na vazhdimi është e shohim, e përjetojmë edhe e prekim nga afër. Dhe lutim Allahun Dhul Gjellal që Hoxhallahu t'u jep edhe më tepër për dituri, e urtësi, e durim, e sakrificë, e bashkëpunim, që të shtohet bereqeti, të shtohen sukseset, të shtohen fitoret, edhe të gëzohen muslimant me hyrjen e njerëzve në këtë fe, turma, turma, grupe, grupe, ashtu si që i dha mysh dhe Allahu Dhul Gjellal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i tha, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kur të vjen ndihma nga Allahu dhe fitoria, e çojish njerëzit duke u futur në fe turma turma, ti atë lavdëro dhe falëndro Zotin tanë dhe kërko falin për ti, sepse ai është që pranon pendimin e njerëzve. O dyshim se edhe pse kemi në sot sfida, kemi peripeci, kemi vështirësi, për prania e këti numrit të madh të hoxhallarëve që kanë kryer studimet dhe vazhdojnë studimet post-diplomike, master dhe doktoratura, është një garant se kjo fe do të lulëzën edhe ma shumë këtë vend dhe do të ketë një pozit të lakmueshme në këtë qëqëri, por mbetit për nesh që të shfrytëzojmë të gjitha momentet dhe rastet për t'ja ofruar këtë fe popullit tonë në mënyrët më të urtë, në mënyrën më të qartë, në mënyrën më të butë, që edhe ata të gëzohet zemra e tyre me hyrjen e imanit në to, dhe të kënaqet shpirti i tyre duke përjetuar mirësitë dhe beqatitë e kësaj feje dhe këtij islami. Elusim Allahu Dhul Gjellal vazhdimisht na gëzon me ditë të bardha dhe të mira, me suksese dhe bereqete në këtë dynjë, dhe inshallah ashtu si kurse jemi kubuar në këtë xhami, Allahu na të bon në xhenetin e ti, në pranim e pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Tema që kemi përzgjedhur për ju përkon me fillimin e një sezoni veror. Dhe ata që janë në shkollim, ata që janë në shkolla fillore, në shkolla të mesme, vetëm se kanë filluar pushimin veror. E ata që janë studime në fakultetet e ndryshme, në universitetet e ndryshme, tani i kanë provimet, por pas një javë dy përfundojnë ato dhe edhe ata fillojnë pushimin veror. Nëse kjo pjesë, kjo shtresë e shoqërisë e cila është në fazën e shkollimit dhe arsimimit, ka pushim nga angazhimet shkollore, nga angazhimet universitare, ka pushim nga studimi dhe lezimi i lëndëve dhe mësimeve me të cilët është marrë në vitin e kaluar, a fuval ka pushim për te edhe nga adhullimi, a fuval ka pushim për te edhe nga veprat e mira, a fuval ai pëse është pushim duhet tërë ditën të kalon duke humbur kohën në kotë, duke mos e shfrytzu kohën që ka në disponim për të shtuar atë që i ka munguar në vitin që ka ikur dhe ka shkuar.
Kjo është një temë që shumë herë keq kuptohet nga një pjesë e madhe e mision. Dhe ata mendojnë se kohën që kanë disponim mund të arrijnë si vetë ata. Dhe nuk është gabim nëse një pjesë të kohës e arrijnë në vepra të panevojshme ose në vepra që nuk janë mëkate, por gjithashtu nuk janë as vepra të mira që shpërblehen te Allahu subhanahu wa taala. Pra shumë të pyetja, a ka muslimoni kohë të lirë? A ka muslimoni kohë boshe? A ka muslimoni hapësirë për të harxhuar çaste, sekonda, minuta, orë, ditë, javë, muaj në dëfrim argëtim të kohë? Apo çdo sekond edhe çdo çast nga jeta e tij është e rëndësishme ku mund ta bën ai një vepër të mirë e cila vepër mund të jetë sebeb apo shkak i shpëtimit të tij? Andaj Allahu Azza wa Jalla i përgjigjet së dilemës dhe mëson besimtarin se ai kur nuk duhet të ndalet nga veprat e mira. Ai vazhdimisht duhet të ecë përpara dhe të mbush kohën dhe jetën e tij me adhurim. Wa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Dhe kur ta përfundosh një adhurim, ngritu për tjetrin dhe syno të arrish nasin Allahu Azza wa Jalla. Kështu na mëson Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Wa idha faragta fansab, kur përfundosh një adhurim, ngritu për adhurimin tjetër. Pse kjo? Sepse imami Ibn Qayyim rahimullahu ta'ala, kur flet për udhëtimin e besimtarit drejt Allahu Azza wa Jalla, thot besimtari në udhëtimin e tij drejt Allahu subhanahu wa taala i ka vetëm dy pozicione: pozicionin e ecjes përpara dhe pozicionin e ngjecjes mbrapa. Nuk ka pozicion që quhet status quo, pozicion i ndërmjetshëm, asë me e të kora e asë me nge të mbrapa. Ma një dhëtë imam i Kajim i Rahimullahu Tala, gjdo qëndrim statik i palëvishëm, automatikisht kogarim dhe si nge të mbrapa. Se? Sepse ti jenë krasin me kore, nëse ti ndalesh koha e të, po adha ti mbetesh mbrapa. Dhe për këtë arsye, nëse ti je para një pushimit verohë, ke marë pushimin vjetor nga puna, po pushimin veror nga shkollimi, kjo zdo të që ti duhet pushosh nga angazhimet, adhurimet dhe veprat e mira, të cilat janë të shumëta të lëgojshme në gjirin e fejës tonë, në mësimet e Kur'anit të fisnik dhe porosit e pejgamberit, sallallahu alaihi wa sallam. Do të mundohemi që në këtë kohë që e kemi disponim të përmendim disa këshilla në lidhje me disa vepra të mira që është mirë besimtari t'i ketë parasysh dhe të bën program që në mënyrën më të mirë të mundshme të kalon, t'i kalon këtë ditë që i ka në disponim. Le të shërbejmë këto këshilla si një freski apo si një kokëriz floriri i cili dhe të pasuron diturit tonë, dhe të pasuron shpirtin tonë me insistim dhe përsëritje të këtyre çështjeve që ndoshta na edhe i di, po thjesht për në shërby neve së udhëtyres, ka duhet na të lëvizim në këtë kohë që e kemi të litë. Në këtë kohë që na paksohen angazhimet e jetës e përdiqme dhe na jepet një mundësi për të shtuar adhurimin drejt Allahu subhanahu wa taala. Njeriu në jetën e tij duhet të vendosur dhe vazhdimisht programon ditën, javën, muajin dhe vitin e tij. Dhe nuk duhet të lejon të ikë asnjë sekondë dhe asnjë çast pa e shfrytzuar mirë. Sepse gjithë na e di atë që Allahu Azza wa Jalla na tregon në Kur'anin fisnik kur betohet në kohën duke të treguar rëndësinë që ka ajo, kur thot wal asri inna al insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq.
pasha kohën, njeri u është në humbje. Përveç ati që beson dhe bën veprat mira, e porosit tjetrin në të vërtet dhe e porosit tjetrin në durim. Pra njeri u, nëse të përshmizon kohën, në besim në Allahu më gjelal dhe veprat mira, pasaj, kalon, që edhe tjere t'i bën të mirë, kalon në aksion, që edhe tjere t'i bën të mirë, dhe ka durim këtë aksion, dhe nuk dalet e nuk lodhet, atëre ajo ko dhe tjetë pishmallëk, dhe tjetë keq ardje për te, dhe tjetë humje dhe dështim, ditë i kërten për Allahu Subhanahu wa Taala. Ashtu si që thotë nga meri sallallahu aleyhi sallam, ne e metarën i madhbunën fia këdhiru minë në nasë, e sëhatu e zërarë, dy begati i shumë njerëzi i shpërfili, nuk va di mlerën e sakë, e ato janë shëndetje dhe kohë, e li. Andaj, shumica për nesh në në këtë gjami, jemi tri. Kemi energji, kemi elan, kemi potencial, gjithashtu edhe kemi kohën disponim. Andaj është kurci e madhë. Madje dhe fritë tonë që janë vendi që ndoshta ata nuk mund vetë t'ja programojnë me vetës kohën, ne si prindë të tyre duhet të mundohemi që t'i edukojmë ata, t'i servisim ata, të programojnë kohën dhe shpizohet maksimalisht kjo kohë që kemi disponim, që ata të fidhin këri fetare, ose të marim simet të reja, ose të marim edukata të reja, të cilat të shërbet atyre në jetën, në vijim, apo në vitet, në vijim të tyre. Dhe fillojmë me këto këshillat, nuk do të ndalemi gjatë në këshillat, sepse koha është e kufizuar, por thjesht të përmendim një nga një për ta ritheksuar interesin tonë, lidhje me to, dhe për insistuar që ato të shërbejnë neve si një stimulans apo një motivim shtes që na të japim rëndësinë e duhur atë. Këshilla ose porosia e parë, të cilën duhet të përqendrojmë vëmendjen tonë, është shkylla e kësaj feje. Është adhurimi më i madh këtë fe pas tauhidit, pas monoteizmit. Ai është namazi. Po, kemi nevojë që vazhdimisht të rikthehemi namazit, të rianalizojmë namazin tonë, qojmë qëfar raporti kemi na me këtë namaz, sa jemi na të vëmendshëm namazin tonë, sa jemi të përkullur namazin tonë, sa jemi të koncentruar namazin tonë, sa jemi të sinqerë namazin tonë, sa jemi të kujdeshëm për namazin në xhamat, sa jemi të kujdeshëm për far namazin në fillimin e kohës së vetë, sa nga kujdesimi që të kapim të klirin fillestar të imamit në namazin e ditëve tonë, sa nga kujdesimi për sunetet e rregullta, 12 sunetet, 12 rekate sunet të rregullta gjatë ditës, sa nga kujdesimi për namazin vulletar gjatë ditës dhe natës, sa nga kujdesimi për namazin e natës. Sepse raporti jonë me Allahu më gjelar, lidhët nush me raportin tonë me namazin. Asa ma të afërt jemi me namazin, asa ma të hapur jemi me namazin, asa ma fuqishëm jemi të lidhur me namazin, kjo do të të automatikisht aqë afërt jemi me Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe për këtë shkak, edhe pse kemi pushim, edhe pse kemi ndoshta largim nga vendi ku ka xhamia, shkojmë ndoshta periferi qytetit, apo shkojmë fshatra, apo shkojmë vetë, apo mos ta falim namazin në xhamat. Jeta jonë, si besimtar, si musliman, nuk e ka kuptimin e vetë, nuk e ka knacin e vetë nëse na mungon namazin, edhe nëse na mungon rishqyrtimi i raportit tonë me namazin jetën tonë. E dini shumë mirë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në adhurinë e vdekjes, kur ishte shumë i sëmurë, nga sëmundja e Libanosit, kur këndjellej, kur këndjellej, ishte pyetja e parë, a ka hyrë koha e namazit.
Breketi kryesor ishte a është falë namazin. Edhe në të momente edhe një amanet, edhe një basjet dhe tha es-salatu es-salat wa ma malakat aymanukum. Kujdesuni për namazin, kujdesuni për namazin. Ishte prej porosive të fundit, prej amaneteve të fundit që i la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam umetit të vet që na la neve. Dhe për këtë shkak, edhe pse është pushim, edhe pse ndoshta largojeni nga vendet ku ka xhamia, ne duhet të jemi të koshien dhe të jemi vigjilent lidhje me namazin. Dhe ai duhet të organizon ditën tonë namazin. Dhe të gjitha angazhimet tona, takimet tona, programet tona duhet të fillojnë prej namazit dhe të përfundojnë me namaz. Takimet tona duhet të emërtohen ose duhet të përcaktohen para namazit të drekës, pas namazit të drekës. Para namazit të qindis, pas namazit të qindis për tregu se e për qendra, e vëmendjes, tek ne është namazit. Dhe nëse aty na jemi fitimtar dhe gradimtar, tjerat i kemi fitu me lejën e ndihmën Allah. Nëse aty jemi humbas, atë tjerat edhe ma shumë të t'i humbasim në jetën tonë. Kjo është qëllimi i parë, qëllimi i dytë, cili është angazhimi i dytë që na duhet ta kalojmë me të kohën që kemi disponim dhe pushimet verore që i kemi në vijim. Kalo kohë dhe freskohu në freskin e Kur'anit. Po, Allahu Gjelal, Allahu i Lartë Madhreshëm e ka shpallë këtë Kur'an që na të jetojmë me te, që na të lexojmë, që na të studiojmë, që na të analizojmë, dhe na kalim ditën dhe natën me te. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka qenë shokët e tij, muslimanët e parë. Kështu ka qenë dietarët. Dhe kështu duhet të jemi edhe na. Nuk duhet të ndodhë me ne ajo që e tregon Allahu në Kur'an si ankesë në gjuhën e pejgamberit të tij kur thot wa qala ar-rasul ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-quran mahjura. Dhe thaj dërguari i Zotit, o Zot, populli im e kanë braktisë këtë Kur'an. Po, sot duke lexuar literaturë të ndryshme fetare, për librave të lloj-llojshme, për aktivitetet dhe angazhimeve, shpesh në ndohë që ne të praktisim apo të alohë pas dore për amë. Andaj, të pushime që i kemi, duhet t'jenë shkak që të caktojmë program të veçantë me të cilin do t'a kalojmë ditën, javën, muajin, afër për amë. Duke lexuar nga Kur'ani, duke studiuar atë që e lexojmë nga Kur'ani, duke shëqyruar me lezim të komentit të ajeteve që e lezim nga Kurani, duke marë pjesë në mësimet të veçanta në lidhje me shqarimin e Kurani. Po, ndoshta dikush akoma nuk din me lezu Kurani. Ta shpizot rasti që ti bashkangjitet kurseve verore të mësimit të gjelbave të Kurani, të mësimit të lezimit të Kurani. Nuk është të, edhe nëse ke mbush 20 vjetë, edhe nëse ke mbush 50 vjetë, edhe nëse ke mbush 60 vjetë, e mësë flasim pra që është më i ri, nuk është turpë që ti sot t'ja fillojsh, apo t'ja bëjsh dhe ty në obligim vetë vetës që turpë është për mua si musliman, që unë kam kaq e kaq vite që falem, kaq e kaq vite që e logaris vetën si një musliman i zëllshëm edhe aktiv, që akoma mos di të lexoj Kur'an. Ose akoma të mos di aq sa më duhet nga Kur'ani për mendsh. Andaj këto verë, le të jetë parulla e kësaj vere, do ta kaloj këtë pushim me rrugën e Kur'anit. Mëngjes, mesditë, mbrëmje, ditën dhe natën, vazhdimisht, vi më herë në xhami e marr Kur'anin dhe lexoj. Qëndroj pak më vonë në xhami ku të jetë dërguar dhe e vazhdoj të qëndroj në xhami duke lexuar Kur'anin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
tregon se ki Kur'an, nëse na i përmbahemi, jetojmë me te gritet i lartë, në dunjohë në njërët, dhe nëse e praktisim dhe ja kemë shpinën humbin, dështojnë, dhe pësejmë të sfaka, të vazhdueshme, inë Allaha le jelë fa ura të vamen bi hadhe Kur'an, mu jelë arihin akharin. Allahu, me këtë Kur'an i ngrit disa njërës dhe i ullë të tjerët, i ngrit ata që e prejnë me te, dhe i ullë ata që e praktisin e i njërojnë dhe shpëfilin atë. Kjo është dy një, kurse në ahiret, ju kalu një sahib i Kur'ani e këra orë të ki, të dirtuat lezuësit Kur'ani ditë në kametit lezo dhe ngritu lartë në gradët e gjemetit. Do të dalet në ajetin e fundit që e delë për menjë nga Kur'ani, aqë sa ma shumë ka lezuar dy një Kur'an, aqë ma lartë të ngritet në gradët e lartë të gjemetit në ahiret. Andaj, edhe kjo pikë, edhe kjo këshilë duhet të kushtojmë vëmendje dhe t'japim vendësi, dhe t'i caktojmë program ditor. Është shumë lehtë që kalojmë leximin e tërë Kur'anit për një muaj. Nëse na për çdo namaz, para se të fillojmë namazin, t'i lexojmë nga dy faqe, edhe pasi të përfundon namazin, t'i lexojmë nga dy faqe. Pesë kohë të namazit, nga 4 faqe Kur'an, nga 20 faqe, do të e lexuam një gjuz në ditë, dhe dhe të për një muaj e përbundojmë të rënë Kur'anin. E më sfrazi për ata që të rejtë të rënë pak edhe më shumë. A në kohën që këtë dirë, kalojë në Kur'an. Kështu përshkueshin shok e ngush për nga meri së më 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 vendet ku ata ato të grumbullohen. Dhe për këtë shkak, leximi i Kur'anit duhet të jetë prej simboleve të dukshme të xhamive tona, dhe simboleve të dukshme të shtëpive tona. Edhe ti si prind, sidomos duhet të jesh shumë i shoqëruar me Kur'anin, sidomos para syve të fëmijëve tuaj, që ata shohin praktikisht tek ti kujdesin që ke për Kur'anin. Dhe ata të edukohen vetë të ju, pa u folur të aspak me sirën tonë, se jetë e tyre lutin e lidhur për Kur'an. Ne, atje të këne, kemi arritur brezat, gjeneratat paranesh, të cilët shtu veponin me Kur'an. I kemi arritur në prindrit tonë edhe gjyshërit tonë, alhamdulillah, që e kalonin mëngjesin, mes ditën, mbrëmjen, ditën dhe natën me Kur'an. Dhe ishin shembulli më i mirë për ne. Nuk ishte nevojë ta flasim, sepse vepra e tyre ishte porosi dhe këshillë e madhe për ne, që na sot ndoshta pretendojmë se jemi më të zellshëm dhe më të kapur për fe, por shumë herë dështojmë të arrijmë atë gradë të kujdesit për Kur'anin që kishin ata në kohët e tyre, në mungesë ndoshta të detyrimeve të mëdha fetare, por kishin një sinqeritet, kishin një vullnet të madh që atë që e dinin nga feja ta praktikojnë dhe ta jetësojnë me aq sa dinë dhe me aq sa mundën. Ky Kur'an, kush i hapet atij, mëson thesare të shumta të detyrimeve. Shijon knaci dhe ambërsi të cilin nuk mund të shijon asë kënë tjetë për vesën në zimin e Kur'anit. Dhe këtu duhet bëjmë një paralele për të pa se në qëfar nivelli kemi neglizhes në Kur'anit i dhujtarë të Mekë që nuk e besonin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Madje e përgjithësonin Kur'anin, përvirëshin dhe shkonin dhe gjonin fshehurazi Kur'an në shtëpitë e muslimanëve dhe e përshkuanin çka dhe thoni innehu le halal, me të vërtet ky Kur'an ka një ambëlsi, wa inne alehi le halal, dhe ka një lezim të kanë shumë dhe jetë frytë dhe bereqetet të vazhdueshme. I dhujtarë kështu e përshkuanin Kur'anin që nuk e besonin
do të detrimisht shponin për lidheshin fshe u razi të ndëgjen dhe të shqen nasi nga dëgjimi kurojnë të cilë nuk e besonin. E na sot s'kemi kohë për të zukuran sepse mi të angazhu me aktivitet islamik, me projekte, programe, e kurani që dronë dhe raftet e vitrinave tonë, edhe pastaj na pretendojmë se jemi vazhdues të rrugës së gjeneratave të para të muslimanëve të mëhershëm, dallimi i madh. Muslimanët e parë të gjithë ditën dhe natën e kalojnë me Kur'an, madje ata atë shumë që lexonin Kur'an, ndodhte që tërë natën ta kalonin në namaz duke përsëritur vetëm një ajet. Pse? Për shkak të ndikimi të madh që kishte ai ajet në mendjen e zemrës së tyre. Se ata i qaseshin me një seriozitet shumë të madh dhe me një qetësi shumë të madhe dhe krijonin një raport special me Kur'anin që ndikimi ishte i domosdoshëm. Madje nga ndikimi i madh që kishte ai ajet Kur'anit tek ata, ndodhte që ata alivanoseshin nga friga që shkaktonte leximi atij ajetit. Shumë kush i bëjnë zverdhej, duke se sikur të jetë i sëmurë prej ndikimit të madh që kishte ajet, madje ndodhte që dikush për tyre sëmurej ditë në radhë që të ketë nevojë të vijë ta vizitojë njerëzit për ndikimin të madh që kishte Kur'ani në jetën e tyre, në mendjen e zemrës së tyre. Sot na fatkeqësisht kemi një raport të njerëzve të panjohur me vetë. Dy njerëz që nuk dihen me vetë nuk kanë raport. Ata nuk janë të afër, nuk e dinë vetën afër të tyre. Ata nuk kanë dhënë raport me Kur'an. Raport i huajit me të huaj. E kjo nuk i takon besimtarit, sidomos atij që don të shton besimin e tij dhe të ngritet më lart në gradat e besimit të prive fetor. Qëllë e tretë. Këtë Kur'an që ka shpallë Allahu Mujallal si udhëzim për njerëzimin, kemi nevojë që ta shohim edhe si pjesë përbërëse jetës së njeriu. Sepse disa herë i marrin rregullat, mësimet teorike, por nëse nuk i shohim praktik në realitet të përditshëm, e kemi vështirë të absorbojmë, të thithim ato. Andaj ajo që na ndihmon që shohim praktikisht të zbatuara këto ajete në jetë është leximi i biografisë, jetëpërshkrimit të pejgamberit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra shkoj të pyetja, sa libra ke lexuar ti nga në lidhje me jetë përshkrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A i ke lexuar të gjitha librat që janë për kryer gjumëshime mbi jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A i ke përsërit leximin e tyre që të përsërisish ndodhime interesante nga jeta e tij, dhe të shohësh se si ai njeri ka arritë të zbaton, të realizon, të praktikon urdhat e Allahut dhe gjelar në jetën. Andaj, pa dyshim se lezimi i jetë përshkrimit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na afron neve me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na e bën më të njohur, na e bën më të afërt, na e bën më të dashur, na e bën që të na vëmë pse të më shumë, na bën që të ndijmë afërsi speciale me të. Dhe kur lexojmë momentet e vështira që ti ka kaluar ai, sikur se janë kanë ndodhur ne. Shohim kur është gëzuar ai, gëzohemi edhe na. Kur është pikëlluar ai, pikëllohemi edhe na. Kur është mërzitur ai, mërzitemi edhe na. Kur ka pasur disfat dhe sekat e kaluara atë, ta marrim edhe ta prejtojmë edhe atë në jetën tonë. Andaj kemi nevojë që dajmë qaste të mësojmë diçka nga biografia jetë përshkrimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta dikush për neve e ka lexuar një herë në një libër në lidhje me jetë përshkrimin e tij, po kjo nuk mjafton, ka nevojë të përsëritet, sepse gjërat harrohen, tregimet e ndodhin harrohen,
ndalemi t'i lezojmë duke nxjerrë mësime dhe porosime. Duke bëllë paralele mes jetës e ati, sallallahu alaihi wasallam dhe jetës son, neve, sot, këto. Dhe të mundohemi që të nxjerrë mësime dhe urëzime. Dhe të shërbet ajo si inspirim për ne. Sa duhet të kryojmë, sa duhet të certifikojmë, sa duhet të jemi zemërgjërë, sa duhet të jemi të kujdeshëm dhe të vëmëshëm dhe tjerë, si duhet të cilim ndaj mëkatarit, si duhet të cilim ndaj ignorantit, si duhet të cilim ndaj lojtarit, si duhet të cilim ndaj armikut, si duhet të cilim ndaj ati që jetën në paqe me neve. Krejt këtë gjëra mund t'i mësojmë nga leximi i jetëpërshkrimit të pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Jeta e tij që ka fillim e deri në fund është për plot mësime, urtësi dhe përfitime. Andaj letet jo vetë gjithashtu një mundësi e re, një mundësi shtesë që na fillojmë ta ndjejmë më afër pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Se njeri është armik i asaj që nuk e njën, ose si dhëtë popullion, dhëtë syrit, dhëtë zemës. Sa më pak na jetojmë, na mjetët, në cilë ka i dupe nga meri së Allah, vare i mësëllëm, aqë ma pak ndjenja dhe emocione kemi ndjenja me të. E ne duhet të kultivojmë të ndjenja dhe emocione, sepse ata janë argument i besimit to. Dhe shumjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është argument i besimit tonë. Dashuria ndaj tij, më shumë se çdo gjë, madje më shumë se vetveten, është argument i besimit. Ju dini rastin kur dëgjoi Omer radhiyallahu anhu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se as kush prej jush nuk është besimtar derisa nuk më don mua, domthonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më shumë se sa fëmijët e tij, prindërit e tij dhe këtë njerëzit për gjithësi. E tha Omer radhiyallahu anhu, ja Rasulullah, unë dua ti më shumë të gjithë këta, përveç vetes. Ta dua vetëm ti më shumë se ty. Çka i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? La ya Muhammad. Jo. Nuk mund të jesh besimtar nëse nuk më don mua edhe më shumë se vetja ime. Parashtroja vetes këtë pyetje. Po. Parashtroja vetes këtë pyetje, a po mund ti e don Muhamedi sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetja ime? Përgjigja me gjuhë ndoshta do të jetë po. Ama ajo që duhet të jetë, tjetë përgjigja me vetë, pra po. Jo vetë me gjuhë, se në mund temi me gjuhë këtë herë se duham për nga meri tonë, sallallahu alaihi wasallam, në shumë që dhe vetë ajo. A në realisht, realitet jonë në përgjënjështëron këtë deklarat, duhe jo. Se të vetë atë në të regojnë se, jo, në duham vetët në shumë që dhe për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Se të shumë herë, kur jenë në të kryqë, mes pasioneve tona, dëshirave tona, dhe urnave, mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shpesh na ndodh që t'i japim përparësi pasioneve, tekjeve, epqeve tona, dëshirave tona, e jo urnave dhe mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe atë nuk ndjekim duke qenë negative. Për këtë çka kemi nevojë na të rishfletojmë. Edhe nuk është se nuk është atë të hoqë na në fillim të urëzimit kemi lezu tani këmë dhe të një shatjetër, për sëri dhe zërë. Edhe nëse të mësësh menajment, lezu të grafine për nga meri zërë më bërë një mësërë. Se edhe atë segment të të gjeshë aty. Nëse të të dhesh për planifikim, për sëri dhe për biografin e për nga meri zërë më bërë një mësërë, se edhe atë të gjeshë aty. Se do të dhesh për strategji, për se një lezo biografin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse edhe atë të gjeshë atë. Nëse do të dhesh si cilësh në një rreth i një rand i lojtar, jo si cilësh në një rreth dhe një publik i lojtar, jo besimtar, do shta edhe kundërshtar. Biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shumë e begatshme. Dhe djetë të gjitha mënyrat e mësime dhe porosime që ti ke nevoj për to. Nëse ke lezuar në fillimin e mëzimi tanë si histori, tjesht, si ndori historike, pa në një analizë më të të, sot, pas 5 viteve, 10 viteve, 15 viteve, 20 viteve u dhëzim, ku të gjithë e të është bërë me mëve, tani, ti mund të rikëthesh dhe të studiosh biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga kontet tjera,
nga kondi pedagogjik, nga kondi psikologjik, nga kondi i menaxhmentit, nga kondi i politikës, nga kondi i sjelljes. Të gjitha këto mund t'i gjesh aty në sjelljen e pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Porosia e katërt. Këshilla e katërt në këtë botë të lirë që na jepet. Bën veprat mira sekrete të fshehura me seje dhe Zotin tanë. Se cili prej nesh e ka një pjesë të jetës publike fetare. Namazi me xhamat, xhumaja, do thot për shembull motrat muslimane mbulesën, urdhrimin e të mirë, ligjërata, thirrja islame, janë adhurime publike. Që nuk mund të shihen ato, deshtëm apo nuk deshtëm, ato i shohin të gjithë. Mirë ka qenë nga edukata e muslimanëve të parë, që ata përveç adhurimeve fetare publike që i kanë bënë, të bëjnë disa adhurime sekrete të fshehura, sekret mes tyre dhe Allahut të tyre. Adhurim të cilin nuk e ka ditë askush nga rehi i ngushtë, madje edhe bukeri. Dhe ky adhurim sekret ka qenë shpresa e tyre. Sa Allahu dhe gjelar, do t'ja pranon adhurime tjera dhe t'ja falë gabimet. Kjo ka qenë lufta e ti, e mare, me nefsin e ti, me egon e ti, me dëshirën që të mirët vesh se ky njeri e bën këtë apo atë vepër të mirë. Luft, permanente, e vazhdueshme. Edhe ai, kur ka arritë që të ketë vepra sekrete që nuk i din asë kush, madje asë njeri më i afërt si bashkëshorti, apo bashkëshorti, kjo ka treguar se ai njeri ka fituar betejën me egon e tij, i cili ose e cila vazhdimisht lufton që t'ia vlerë shpërblimin e veprave të tij. Dhe ju dinë gjithë se çfarë dëmi shkakton në veprat tona të mira rijaja ose paqësia. Se i prish veprat e mira sikurse kutulla që e prish njërë. Andaj, kemi neve raste nga muslimanët e mëshëm që agjëronin vite me radhë dhe askush nga familja e ngushtë nuk e kupton dhe se agjëronin. Dilin nga shtëpia, me njetë agjërimi, merdin me vete bukën, edhe familja me ndonë dhe sa buke hanë për drekë, dhe këtheje po ndalë dhe shtëpim pas akshamit dhe hanë të dartën, duke me ndu shtëpia familje se hanë dartë, aja hanë të iftarë. E bukën që i mërte me vete gjatë ditës, e jetë të sadaka të varfëve dhe atëve që këshin në. Vite, jeni një pi vite më rrë, ne po të agjërojt një ditë vëllëtarisht, i gjithë të të kuptonë se kemi agjërojt. Vite më rrë kanë lezua Kur'an familja, gruja e ti, apo buri i saj se ka kuptu se aji lezon Kur'an. Që shëgohet për njëri nga ulemat e Selefi, le sa ishte në vetëmi lezon të Kur'an, kur të gjëtë se afohet gruja në shtratë, aji e fshehte Kur'anin dhe bëje si kur sërë duke fritë. Që më stadin për e vetë së rështë duke bërë një badet, që a i badet tjetë sekret me stilë dhe zotë të tretë. Dhe e pafën e kuluar vetëm për Allahu në gjelë. Mos këtë hisë në adhurim asë kush, veç Allahu subhanu. Kështu kemi hapsir në sadaka. Dhe jo rasish për nga meri së Allahu alaihi wasallam dhe sadaka të usir, të të kjo gada dhe rëbë. Sadakaja në moshe që i për të mshetësi, e fik i dhrimin Allahu të gjëra. Ose aditi i 7 kategorive të njerëzit që putën një në Allahu të aditi që s'ka i të tërë që njësë ti, u arëgjën në sënda ka dhjemin i të akbaha, njeri që jetë të sënda ka me gjatën dhe e fshetë atë, sa që nuk e dhjetë të e majta se qka dhe e gjatën. Transmitimin tjetër që nërën jetë me të majtën, sa që nuk e dhjetë të e gjatë atë e majta dhe tojnë djetarët, se dikush që ulemohet hadith kanë thonë se kjo hadith është maklu, i përmysu, gabim nga transmituasit, se zakonisht është transmitu me pjesët e djafta. Për po thonë djetar të njo, si përgjigje kësaj dileme, nuk është e përmysu, dhe nuk është gabim, për është e qëllim, se zakonisht muslimoni jetë me djaftën dhe mërë me djaftën. Se dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muslimoni jetë me djaftën dhe mërë me djaftën,
e shejtani merr me të majtën dhe jep të të majtën. E këtë rast, kur gjithë njerëzit shikojnë te djathta, çfarë do të jep me ju, ai edhe këtë vepër e bëri e fshiu aq sa që djathtën e shikojnë njerëzit e fazë e me të majtën e jep sadaka për pastaj pa të tjerë. Andaj punojmë që këtë vepër saktim një projekt personal, sekret, të mirë, me cilën do t'i afrojmë Allahu Gjellar dhe do t'mbetet i grotuar, i fshehur, i mbuluar, që asë kush nuk do t'i dhesh Allahu Gjellar. E dhe ajo shpresë, se kjo vetë për sekrete e jona, që kemi bërë dhe asë kush, asë një ma i afër pyyti, nëse i markuar të bashkët e jote, ose ajo vemën që bënë bashkët i zaj, apo miku, apo shokë mi ngusht, apo miku, mikesh, apo shokëja e ngusht, e jotja, mos të adem atë vepër të mirë që mi e botim. Hajde, të shojë ngusht për neve, është as i buri që e bën një vepër të mirë, edhe ka fuqinë dhe mundetit në fshe, mos të kërtojë nësëmësh. Se në shqiptarë e kemi fështirë të mbajnë sekretë një gjanë të dhonë për veprëve të mira që e bëjmë, kemi dëshirë që gjithë t'i gëzajtë të mira që e bëjmë në. Kjo është njëtë për këshilave që duhet të kemi parasysh në këtë përshim vërë. Këshila e 5, që është një adhurim i lejtë për i rëndësishëm, një adhurim i cili shkakton një mbrojtje dhe një gjallurim të zemër tonda. Ajo është kujdesi për dhikrit e mëngjesit edhe të rëndës. Pasë që njeriu kur ka angazhime, zgjohet herët sabah dhe fillon me program ditën, e fut program edhe dhikrit e mëngjesit edhe të rëndës edhe kalon. Kone pushimeve i prishet të rendi edhe i mundësia për ta bërë dhikrit e mëngjesit edhe të rëndës. Dhikrit e mëngjesit edhe të rëndës nuk është obligim. Një posh një vepër e letë, po e cila ka të bënd drejt për drejti me zemrën tonë, ka të bënd drejt për drejti me raportin tanë me kryusin tanë Allahu të gjithë. Pse? Sepse njëri ju atë që e donë edhe e përmenë. Njëri ju atë që e donë edhe e përmenë. Dhe kështu në kemi shembuj të shumë, kër një i ri ka shurot me një vajzë, ditën dhe natën atë e përmenë, dhe një vajzë kër ka shurot me një zjarë, vazhdimisht atë e përmenë. Dhe bisedat me styre zgjasin me borë. Momentin e romansës, momentin e dashurisë, dhe dhe momentin zgjatë me borë, edhe kër të vjetë përfundimi, nuk mund përfundohet. Vazhdojnë për sëri. Hajde, miro pafshim, natën e mirë, selam aleikum, për sëri dhe një orë pas më apet, se nuk mund ndash, pasi që ti e dënë edhe, ajo e dënë. E me Allah më gjelarë kryus i qive dhe drogës që dashuria, absolute dhe maksimale duket e drejtuar ka Allahu subhanahu wa taala. Andaj keni shëruar në shumë raste se piramide e dashurisë, të na muslimanët, në majët piramides të është dashuria ndër Allahut, ati ka vend vetëm për një, vetëm për Allahu. Nuk ka aftësi për të më shumë se një. Dashuri drejtohet vetëm madhësisë Allahu subhanahu wa taala. Pastaj më poshtë është dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj dashuria ndaj prindërve, pastaj dashuria ndaj bashkëshortes dhe fëmijëve, pastaj dashuria ndaj njerëzve të tjerë. Kështu është piramida e dashurisë. Andaj, nëse ti kur e don të një krijesë me mangësitë që ka si ti, me orë të tëra nuk dash nga biseda me te, edhe vazhdimisht e përmen, atëre të shkam beti puna ma Allahu subhana, atëre pjusë një qive dhe tokës, që jetë ajo në patës ka koptim dhe së mund të egziston. Andë e përmen dhe Allahu subhana, atëre është dëshmi e besimit tonë, është dëshmi e zemrës të gjallë që kemi na. Për ndryshë, nëse arën të përmenim Allahu subhana, atëre kjo është argument se zemra jonë nuk është me gjallë ka të dhe. Në argument, halin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili thot, mëthelu ledhi jetë kur rabdahu, u ledhi la jetë kur rabdahu, më thërë hajjë përmenjë. Shemë nga ti që përmenjë zotin e vetë, nga ti që duke përmenjë zotin e vetë, dhe shemë nga ti që është i gjallë, nga ti që është i gjallë. Pra ashtu si kështë është dalimi madhë, mes gjallë dhe dhegurit, ashtu është dalimi madhë, dalimi madhë, mes nga ti që përmenjë Allah, nga ti që duke përmenjë Allah,
Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thënë neve që pas namazit sabahut të ulemi dhe të përmendim Allahun në dhikrat e caktuara të mëngjesit. Dhe pas të qinis, ose pas akshamit, të ulemi në xhami dhe të përmendim Allahun në dhikrat e caktuara që ne ka caktuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë përmendje të Allahut, tregojmë se zemra është e gjallë, po i shprejnë vetës mburoj nga arniq që ndoshta nuk i shroj to ato njëve në shroj ato janë shejtanët e gjinat andë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shembulli ati që e përmendë Allahu është shembulli njeriu që ik nga arniku i tij derisa e gjen një kanal një kështjell një fortifikat dhe futet aty dhe mbrohet nga arniku i vet e kjo kanal kjo kështjell Kjo mortifikat është përmendje Allahu subhanahu wa taala. Andaj, edhe këtë kohë pushimit mos harroj përmendjen e Allahut me gjestë dhe mbrëmje dhe na bëhet shpreh kjo. Dhe na bëhet shpreh. Më herët, për ta kryer këtë detyrë dhe obligim, duhet që ta kemi me vete livin mbrojë dhe telefon. Me po sot, me këto telefonat modern, ose që quen smartphone, telefonat me qurë, se cili e ka si aplikacion aty. Nuk ka nevojë të merr librin me vetë. Andaj edhe nëse duke urtu, prej shkollën shtëpi, prej shtëpi e në shkollë, prej punën shtëpi, prej shtëpi e në punë, e ke telefonin me vetë dhe aty e ke dhikrin, nëse duke ke pësuar për mensh, dhe të ndihmon ajo që ta kryesh këtë detyrë dhe obligim që të dëshmosh gjallërinë e zemrës tona dhe të japësh vetës një mburoj e cila të mbron nga sulmet e ndryshme të lojëshme të armiqve që ti nuk i shef për ata të shohin ty. Këshilla tjetër që ka të bën me avancimin të në të fetar është që mos të jo të ikë asë një ditë për ditë që kemë pushim pa mësuar nga një ajet prej Kur'anit fisnik përmenç ose pa mësuar të një hadith të pejgamberit të Allahu alaihi wasallam përmenç. Nëse është kjo shumë, atër zhjo dy ditë. Nëse është edhe kjo shumë, zhjo tre ditë. Nëse është kjo shumë, zhjo javë. Kryesore është të afusi që program, që të shtosh të drejtë tuja, dryshosh nga e kaluar, sot të bëhesh ma i një se tjetë. Këtë verë, bëhesh ma i një se verë e kaluar. Këtë vetë, që është ma i avancuar se sa vitin e kaluar. Shtu duhet muslimani të percepton ushimet, kohën e lirë, që të shfrytëzon maksimalisht pajisjet dhe veprat të mira, të cilat do t'i bëjnë të mbijetën kur dalin para Allahu Azza wa Jalla. Gjithë na e di, kur dalin para Allahu Azza wa Jalla, llogaria kemi qenë shumë precize. Dhe të llogaritë të gjitha veprat tona, ma djerë grincat, ma droga, grincat e atomë, të mira që përshet apo të këshirë. Dhe për këtë shkak, sot nuk duhet na neglizhoj asnjë vepër të mirë. Sa do që e vogël na duket ajo, sepse mua ajo mund të jetë shkak i shpëtimit tonë, nëse kur vendohen veprat tona në kantar. E të peshohen. Nëse anon me një grimc atomi kohë i djathtë fituam. Po Zoti mos e do. Nëse anon me një grimc atomi veprat që ia kohë i majtë, humbëm të ndështuam. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa nadha'u al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah", dhe ne kemi të ndodhim peshorën e drejtë precize. E cila peshon dhe men ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ai që bën sa digrit atomi vepra të mira ka për të bën këtë peshorë, pa ai që bën sa digrit atomi vepra të këqija ka për të bën këtë peshorë. Nuk i bëz dhëm askujt. Ma dhe vetë njeriu i bevazuan nga preziteti i madhi Allahu të gjelarë do të reagon i shashtrisu nga kjo preziteti të dhëtë me liha dhe të kjitar la lukadjë u sagirët u ala kebirët u illa aksaha u vëgjët u maami u hazira u ala jëndi u ala dhëtë u ala dhëtë qka këtë njësë që gjithë dhe vrimet tona i ka regjësua lërët dojët para të dhëtë timta që na i kemi bo dhe i kemi haru për të cilat përkata dhe të Allahu në gjithë vend tjetër aksahë
Krishtë që të gjitha mëkatet i pas regjistruar lënë të vajtë për të vogla. O vetë të nami në hadra, gjithë e primën të ishoj para vetës, o ala jetë të ingo rabdo ke ahada, e Allahu asë kujtë i hëmëzumë. Andaj, para se të kjo ditë, sa të ke shansën që ti, atë grincën të ekra e të mira, ti mlerish e të rëndojtë kantarin të në peshore tonë, po edhe të ikish ative gjunareve të vogla, që ti nështë e ishë përfirë, pa të kur mlerën bohën të rezikshme, së të pena meri se Allahu Aleyhu, i jakën, po më hakarat e dhënu, kujdes, rrujni për mëkateve që ju i që mlerësoni, që ju nuk i lëgjit e asfak, ju mlerën se atëra pa mlerë, se shembulli mëkateve të vogla që ju i që mlerësoni, është shembulli i njeriu që ka dalë dikon në mal, edhe mlerë të rande, ka në vogla, dhe se e bërë një grumë të matë të krandën, dhe e rezin zjarën, dhe e pjeku me të bukën. A të ishi krandën të bërë zjarën, edhe e pjekën bukën të më bërë atë për djegjën, atë për jopin nëzëtësi. E da të gjëna të ore që këtë është e ishë përfilë në neglizhën, për të bërë në shumë, edhe ato të të rëndojnë e ndoshtë të bërë në bedintare që ti me humë kantarë, edhe me anumë kantarë në kahën e mëtë. Në shkaj, edukoj e vetën, lezohë, mësohë nga Korani, ajet për ajeti dhe nga hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith për hadith, për shemë. Mësej dhe curet Koranit, prej sureve të shkurta nga fundi, që të dhvynë, nevojit e dhvynë me masë. Mësej, për shemë, për 20 hadithet e vijur, që e kemi dëgjuar shumë herë për shabarë, do shta tekstualisht për këtimin edhe vadim, atër në mbetë të mësejmë, ashtu si që i ka thonë për nga meri sërë Allahu a.s. dhe të tjetë një bagaj një jonë, po jo e të mëna dhe të mive tonë, se jo, ata janë edhe më kafë për të mësuar për menësh, nga të anë a jetër dhe surë, po e dhe hadinët për nga meri sërë Allahu a.s. Dhe të bëtë garë, dhe të bëtë gara me së mive tonë, ku është një gjuzin e fundit të Koranit, gjuzin amë. Edhe kjo dhe tjetë dhe tyrë e gjamia, o gjamarë. Për shemu, dhe të bëtë një garë në nivel të qytit Tiranës, me së gjamiave dhe të mive të gjamiave tona, ku është dhe të delë e që din ma së mitë i gjuzin amë, edhe të mitë e gjamiave tona të mridhen e të bejkarën të zvetë. A të kush prej fmive tane i kanë thuar për meshë 20 hadithit e neve ju. A të do një formë tjetër, që hoxallarët dhe imamlarët e kjure gjamia me shenjë të artishme kryesora është që këtë aktivitet, këtë levizit, këtë aksion, që kjo verë, mos betit e njohër vetëm me të reshmat e shumë ta, apo të nëzirë të një të ma, po të bote ju edhe me, me aktivit e begashme të lojlojshme në mesin e gjamiave tona dhe gjemotin ton. Prej qilave dhe porosive që u adritojnë vëllezërve dhe motrave tona në këtë kohë të lirë, në këtë pushim të verohë, është kujdesi për prindërit. Po, vepër shumë e madhë, vepër shumë e rëndësishme, vepër që shpesh herë na bimë këtë kovit. Sidomos këtë të ju. Sidomos këtë të ju kur kemi të bëjmë me një gjenerat prindërve tanë që ka jetuar me një sistem ata pa fe. I ka lata pa dim, pa iman. Kështu ka qenë situatë dhe gjenë. Andaj, po të ishim na njerës që kemi dashurit në sinqerë dhe prindërve tonë, po të ishim na njerës që dim t'i vlerësojmë dhe respektojmë ata ashtu si që e meritojmë, na ditën dhe natën dhe të kujdeseshim që ata të njëhet me Islamin, që ata të kuptojnë rëndësinë e besimit në Allahu në gjitha, që ata të kuptojnë rëndësinë e besimit në jetën pas vdekjes, që ata të kuptojnë rëndësinë e kryerjes së obligimit namazit, e largimit nga haramat e mëdha, alkoolit e kështu me radhë. Kur i them këto fjalë kam parasysh gjendje faktike këtu. Dhe di se ndoshta çdo i dyti, mos sa çdo njeri
Andaj në të kërmerë gjithashtu një shansë e rejtë. Për të rianalizuar raportet me prindërit tonë, për shikuar sa afër me ta jemi, për shikuar se sa u bëjmë mirë atyre, sa i krymë obligimet tona të tyre, sa bëjmë dua për ta, sa i krymë obligimet që na japin ata të cilë nuk vinë desh në Islamin, që pastaj kemi drejtë mos t'ia përcaktojmë dëshira që vinë desh në mësimet e Kur'anit. Këtë kjo ka nevojë të rianalizohet, të rishqyrtohet dhe të korrigjojmë vetë vetën, sepse dallimi po bëhet shumë i madh. Më një anë, na shumë fetar e di mirë fe, jetojmë në nivel të lartë fetar, edhe në anë tjetër prindërit tonë që krejtësisht ignorant lidhen me madje dikush ndoshta edhe mohues edhe kullave fetare, madje edhe jo besimtar publik e shpreh publikisht që mos besimin e tij. E si ti ka mundësi ti të shkosh rahat? Si ti ka mundësi ti të shkosh rahat? Kur prindri jot nuk është besimtar, kur prindri jot refuzon besimin në Allah, refuzon besimin në ligjare, refuzon obligimet e Zotit, ti duhet të bësh mos. Mos dosh asnjë gjë në vendin e vet derisa të arrish sukses që ata të progresojnë. Po, jam i bindshëm, jam i vetëdijshëm se besimi është dorë Allahut. Nuk mund të futim na besimin në zemrën e njerëzve ashtu si të na. Se këtë asë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë ishte këtë mundësi. Inne ke la dhehdi me nahbeb, po dhe atin Allah jahdi me gjeshati. Nuk mund të uzësht atë që do të ti, por është Allahu aje që uzësht atë që do të me. Por, sa jemi munduna, sa jemi lodhë këtë tim, sa jemi në angazhu, sa kemi mendu, qëfar metoda dhe projekte dhe programe kemi shpinzu. Apo val, shpëtuam na dhe të gjithët këtë qartë i se kanë bajle. Që të është muslimon? O zëva, o në tjera që ka të dojnë të bëjnë, që nuk të qëtë muslimon? Të me qenë shumë vigilen dhe asaj që do në rejtën e ti. Qila dhe korupsit janë shumë, për ndoshtë të narëve e zxakën, më të rëvonë te, për mirë po të përmendje dhe një dhe me këtë të përmendojnë, që pastaj të i dhamë hapsirë ndoshtë edhe pyetjeve që mund të parashtohen. Qila e radhës është prentoj vetë që këtë vetë ti shtesh 2-3 adhurime, shtes, të rejnë që s'ke vëtë kaluar, dhe prentoj vetë që të praktisim 2-3 vakate që fatkesisht nga shkatu i topsis të honda, asë si njëri i ka topsis të veta, ti praktisisht për i të Allahu subhanu. Që si njëri e din vetën e vetë mirë, që sëtë Allahu subhanu, velë në insanu, ala, nefsi, e basiru, walë, walë, kamerë adhira, njëri u shumë mirë e njën vetë vetën, edhe pëse është një plirë të afjetorë. E din të vetën të onë halën të të, e din të fitë të tujë, e din mangësit të tujë, e din gjënarë të tujë. Andaj, jemi premtim Allahut, pasë e vetë vetës, unë gjatë të e vere një, dë, tre adhurime që si kanë botë kaluar në të bëjë. Unë, një, dë, tre mëtate që herë pas herë rëshqasë në to, do të jetë kjo verë e fundit që do të i bëjë këtë mëkatë dhe më kur nuk do të temi atyre. Shtu mund të ecim për pavë, shtu mund që ka kremë ryshet, shtu mund t'ja frejmë i Allahu, shtu mund t'meritejmë për praje në ndimën Allahu, shtu mund t'fitejmë më shirën Allahu, si sot Allahu, inna Allah ala ju gajru ma bikomin, hëtë ju gajru ma bine, kusim, Allahu nuk e dronë gjenje një pomë, lisa dhe të vedrejtë të kajtë. Në të mishë e vazhdimisht në vizë, vazhdimisht në aksion, vazhdimisht në projekte, vazhdimisht në proceset të ndryshime. Nëse të shërejmë që te si për para atërë ta meritim dhimë dhe përkallë në Allahu dhe të sutim i nëmë mëshirën dhe rahmet në ti. Këto janë disa këshilla dhe të urosi që mund në shërbejnë si udrëfyjes të këtë pushim dërorë që në vretë në ditë lashme dhe rysim Allahu në gjënarë në e vitë të bishme dhe fitë dhe vepër të mira në e që qitet me fjallë dhe vepër rysim Allahu në gjënarë ashtu si një takur në këtë sobil, në këtë gjami, në këtë vend Allahu në ndihon të kuajmi në rahmet në ti, në gjënetin në ti Wallahu ta'ala a'la sallahu ala muhammedin wa ashtu ta'wana në alhamdulillah e rabbi mëmë Se po ne e përgjët 5 minutës, për e të pasaj. E falendroj edhe në emër gjëmatit, hoxën
angazhuar në krijimin e përfshirjeve mrekullueshme për kryera të dobishme dhe të vëra zonje shpërblet në gjithë mënyrat e kësaj jetë tjetër. Po gjendëruar, Allah ta shpërblet, e përrum disa orë me në ndërruni e mesatru, e për fjallet të bukra që të përgatit, Zotit në ndërruf, po edhe njëve kemi atet që po dolarët që nga vingë nuk i lejnë për i dhurat. Po dhurat dhe janë është të veçanë, dhe kamë të rilja, besë është në më të mirë, i duat dhe të bëjmë një vetkisi që jemi këtë për ty i shabat dhe për dhejzit të qëkrej. Atërë dhejzër i duat me shpirtët me popër hoqën, bëjmë duane dhe themi amin i shtabra. O Zotë i ty të lutemi në falë dhe në mëshirë njeve, o Zotë i ty të lutemi në falë njeve edhe të gjithë muslimanët edhe muslimanët. Fali edhe forcoj muslimanët e Shqipëris, Kosovës, Maqedonisë edhe gjithë të evave shqiptare. O Zotë i ty të lutemi, falë më shiroj e hoqën tonë, bëjmë tonë dhe kira lini, primit dhe ti, familjen e ti, jebi dhe gëtit pa fundë në kësa jetë dhe tjetës tjetër. O Zotë ju në të lutemi, forcoj e hoqën tonë, shtoj dhe shurin edhe dëshirën për kontribu për fejnë tënde edhe bëja të shemë në të lartë. O Zotë ju në të lutemi, hapja ti hapsira edhe më të mëdhaja në fushën e të vetit islam edhe bëja dhe për njerëz dhe cilët japin shumë për vetë fetë madhe edhe synën që të bëjët fjallë në Allah o Gjereshanë. O Zotë ju të lutemi, fali për një tamë, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët, edhe sallallahu ala sayyidina Muhammed, Zotë ju të rafërojë edhe Zotë ju të rafërojë.